Për ndryshe, e pash një lloj mungese komunikimi me një shoqe të mirë të Bigut. Çka ka ndodhur? Se na kena raportuar që jeni prish ju. Më kime më pyet. Unë nuk e di çka ka ndodhur, mirë është me pyet personin në fjalë. A personi në fjalë tha kush është ajo për ty? A, nuk e di valla, edhe unë nuk e Do më thonë, a se ke di që jeni prish, a morë vesh nuk për e kom mediava? dit. Nuk e kom dit pi juve e kom marrë vesh. Prive e vërtet e pa vërtet, a? Në rregull. Ju e keni qitë, pi juve e kom pa, nuk më intereson, nuk është naj farë faktori ajo, nuk shkon jeta me dalë në për media, veç të bu skandale dhe si budallakia. E qartë. Mirë është ajo për mu, edhe për karrierën teme. Për ndryshe, çka pret verës dhe në vjeshtë a ki projekte, plane, sene? Kam, unë kam, po unë kam shumë ma normale, ma për toke, nuk janë për mu bo qatë shumë publike, se s'ka naj farë, mande nuk ka naj farë efekti ma merr menja nëse edhe zbulohet. Me rëndësi e që shto që shje po shkëlqen edhe t'ju uroj gjitha të mirat. Faleminderit shumë e dashur. Faleminderit. Përkundër tensionit, atmosfera ishte e flaktë dhe vazhdoi deri vonë pas mesnate. Shumë urime Gresa.